Jemi rikthyer në studio të nderuar shikues, vazhdojmë bisedën me deputeten Kadaj Bujupi. E lam tek pyetja çka po ndodh realisht me lëvizjen vetëvendosje. Para 2 ose 3 ditëve, një grupi të deputetëve të vetëvendosjes që kanë ngritur nga dy akt akuza nga gjykata kompetente për veprimet, aso ku e keni qenë aliancën për armërinë e Kosovës, tash në lëvizjen vetëvendosje, për veprimet në kuvendin e Kosovës, ka qenë kryesisht Gozi, ai që ju ka bë t'ju ngrihen dy akt akuza. A do të kthehet vetëvendosja në kuvend siç ka qenë, do të thonë të bëj opozitarizmin të jetë një parti e madhe opozitare në kuvend, siç ka qenë deri në fillimin e mandatit të qeverisë, apo do të jetë e njëjta vetëvendosje siç jemi mësuar ta shohim në këta 6-7 muaj të fundit kuvend. Në këta... Në ngjujtjen e gozit, e të shisheve, çka nuk ishte tjetër atë? Në këta muajt e fundit, kur ne filluam rezistencën dhe kundërshtimin e këtyre dy marveshjeve, ka ndodhë jo vetëm ngritja akt akuzash për deputet, por edhe për qindra aktivist, të cilat në vazhdimësi janë në përburgje, dhe nëse shofim në tërsi sa kanë qanë dënimet, i kalojnë 5 vite. Do thonë janë rreth 500 aktivistë të cilët janë mbajtë në burg në periudha të ndryshme kohore dhe të gjithë ata kanë kundërshtuar këto dy marrëveshje. Po ashtu kanë qenë deputet të cilët po vazhdojnë me u përndjek politikisht. Është vërtet që janë dy akt akuza të ngritura edhe pse ne nuk kemi marrë ende asgjë zyrtare, po e kemi lexuar në njërën nga mediat dhe kemi kuptu se kanë ngrit akt akuza, nuk jemi njoftu zyrtarisht, ende nuk i kemi marrë. Mirë, po kjo nuk... Në përton dy, pse dy, se të është interesante? Po shumë interesante. A është të bëhet fjallë për njëtën vepër? Realisht bëhet fjallë për udhjet gazit, ka shumë lëshime në këto akt akuza dhe pretendime, sigurisht. Po ma te për është një përpjekje për të në linqu politikisht, për të në përndjek në vazhdimësi. Këto akt akuza kanë arë në kohën kur ne fuqishëm po i kundërshtojmë rikëthimin të marveshjeve. Përëndaj është një farë përpjekje për me në ndalë. Dhe po ashtu kanë arë në një moment kur Hashim Thaçi në vazhdimisht po deklarohet që do të shfrytëzoj autoritetin e ti dhe fuqin si president i vendit për të ndryshu kodin penal dhe për të mos leju që ata të cilët kanë akt akuza të jenë pjesë listave zgjedhore. Potencialisht është një përpjekje që me na pa mundësu kandidimin, me na pa mundësu aktivitetin tonë politik, është një pretendim i cili konsideroj ka një frymë kogja diktatoriale, sepse të përndjeket për mes shrydzimit të gjyqësorit dhe prokurorit opozita, kjo nuk ndodhë në vendet demokratike, kjo ndodhë vetëm në vendet diktatoriale. Ka pas shqetësime dhe pyetjet e ngritura dhe nga vetë eurodeputetet se të rishqyrtohet kjo qështja arrestimit e deputetve për veprimet e tyre politike brenda kuvendit, dhe unë besoj që kjo qështje nuk do të mbetet kështu në nënhije, si që pëndodhë tani, dhe nuk do të ngulfatet, sepse quditrisht as në media tona nuk pëzë hapsir fare, për deri sa qështje krejt dytësore, i bje që media pas taj të miret edhe me qështjet e procedurave gjyqësore në gjykata. Të njoftoj opinionin, apo sepse këto... Unë media pas këtë kuptu që i keni tash me janë grydion në akuzë. Tash në një medion, po kogja fort po egziston një përpjekje që me ungulfat, gjithë shka që lidhet me këte abuzimin të cilin po e bën Hashim Thaçi nga pozitat të cilin e ka zaptu për mes blerjes e votave të deputetve, i dim skandalet dhe mënyrat se si kam brina atë pozit, dhe tani po e shfrytëzon të njëjtën për ta shtypur opozitën. Nuk do t'ja dalë, sepse edhe nëse ngritën mira akt akuza, prap do t'ketë njerës të cilët do t'a kundërshtojnë marveshjen, do t'gjëndën forma për t'a kundërshtu, kjo do t'bëhet nga deputetet në parlament, do t'bëhet nga qytetarët, nga aktivistet, nga të gjithë qytetarët e republikës. Potencialisht mund kemi edhe një akt akuzë tretë pas taj. Mund kemi edhe 100 akt akuza, po ne nuk do të ndalemi përballë mbrojtjes e sovranitetit, të territorit dhe të integritetit të vendit tonë. Ne si deputet jemi betuar personalisht 3 herë në atë sallë të kuvendit,
që çdoherë me të gjitha format, pavarësisht sfidave, do të mbrojmë sovranitetin dhe integritetin e vendit tonë dhe interesat e qytetarëve. Prandaj krejt çka po bëjmë është kundrual betimit që kemi dhënë dhe konform me besimit që na e kanë dhënë qytetarët për t'i përfaqësuar në kuvend. Dhe kjo nuk do të ndryshoj, pavarësisht nëse vazhdohet me presion, pavarësisht nëse vazhdohet me shfrytëzim të fatkeqësisht të gjyqësorit dhe prokurorit për të bërë trysni dhe presion mbi opozitën. A është bisedu në vetëvendosje, a ka një vendim realisht brenda lëvizjes që të kthehet në kuvend, natyrisht jo për të kundërshtu dy marrëveshjet, sepse opozita në Kosovë mund të ka realisht çka të kundërshtojë. Shumë më shumë se sa dy marrëveshje realisht. Dy marrëveshjet mund të jenë kulmore, por ka edhe një varg çështjesh tjera që janë në përditshmërinë që kësaj qeverie që mund kundërshtohen dhe mund ngrihet zëri i përfaqësimit qytetar në kuvendin e Kosovës për kundërshtuar një varg veprimesh tjera të qeverisë, cilat mund të jenë jo në rregull në perspektivën e vetëvendosjes sot një opozite normale në kuadër të kuvendit. Keni plotësisht të drejtë. Kur do të kthehen në kuvend? Kjo qeveri e ka shfrytzuar jashtëzakonisht shumë edhe mungesën tonë për të politizu skajshëm të gjitha agjencionet e pavarura, për të politizu skajshëm të gjitha bordet dhe ndërmarjet, për të thellu korupcionin, sepse burimi i korupcionit është pikërisht kur ju vendosni dhe dy partnerët e koalicionit këte e kanë bërë madje edhe përmes marrëveshjes të cilin e kanë nënshkruar me 8 qershor 2014, ku ju ndakordu që t'i ndajnë pozitat ose postet edhe në agjencionet e pavarura dhe bordet. Dhe kjo është baza e lindjes e këti koalicioni është jo kushtetuse dhe ka përburim korupcionin. Prandaj ka shumë çështje për të cilat ne mund të ngrisim zërin dhe ngrisim zërin vazhdimësi për t'i kundërshtuar. Mirë po të gjitha këto çështje një farë forme kanë shkaktojnë dëm në një mandat të caktuar dhe pavarësisht që Kosovën vazhdimësi e kthejnë në e prapakthejnë, do të thot, me gjithat nuk ka rrezik për një humbje të asaj që ka nuk mund të kthehet, në kuptimin që nëse ne sot nuk orientohemi dhe fokusohemi në dy marveshjet, themelimi eventual i zajednicës nënkupton që ajo nuk do të shpërbëhet asnjëherë dhe nënkupton që ndikimi i Serbisë brenda për brenda Republikës së Kosovës vetëse do të shkon duke u rritë. Prandaj do të ketë një pasoj afatgjate, jo për një mandat qeverisës, po për breza. Dhe kjo është arsyeja pse fokusi jon është pikërisht e zajednica. Realisht, nëse ne do të lëshonim pe, atëherë Kosova do të rezikojë si shtetë. Dhe kur vendi rezikohet, ju atëherë qka do që flisë një tjetër, në fakt është shumë me vogël se në fa se sa këthimi i Serbisë në Kosovë. Na e dim qasin që vazhdojnë me pas Serbia ndaj Kosovës, për pjekje në saj që me gjdo kusht të ketë ndikim të vazhdueshëm në mënyrë që të zgjeroj ndikimin e saj ashtu si që tani e ka në Bosnë, ashtu si që ka në Maltezi, ashtu si që po pretendon që ta ketë për me zajednicës edhe në Kosovë, e ka për mes listës sërbe në fakt edhe në kuvendin e Kosovës, pra ndaj neve nuk po na mundësohet themelimi ushtris, që është po ashtu e pa drejt, dhe ta shtë imaginoni nëse krejt kësaj dhe kushtetutës tonë e cila është në kufi të lejimit të funksionimit të mirëfill të shtetit, me plot të meta, të shtohet edhe një trup antikushtetuse dhe të provohet që ta adaptohet brenda për brenda soj, atër ne do të kemi ose do të bëhemi shteti dështuar, do të jemi shteti dështuar. Me gjithat, natyrisht duke më sapë stavu dy këto dy pozicionet të rëndësishme. Nëse sot dhe falim rrugoven, nuk mund të akthej me asë njëherë. Ju e dini historikisht sa teritor ka humbë Kosova. Kuvendi Kosovës ka realizu me sukses, ka mbajt me sukses diso seonca plenare, ku ka kalu ligje, ka amendamentu ligje, e tjere, e tjere, e tjere. Ndërsa opozita vetëvendosja s'ka qenë fora aty. Po flasim, natyrisht ju tha që ne do të kthehemi në kuvend momenti kur kthehet demarkacioni, mund të kthehet asociacioni. Sa do që asociacioni do të kalej tashmë për mes qeverisë, nuk do të kalej në kuvend. Si që duhet bëhet me demarkacioni, që është një ratifikimi një marrëveshje ndërkombëtare. Në kuën për të kundërshtu ligjet të marrë pjesë në hartimin e ligjeve të këtë kuë, pse nuk është vetëvendosja aty? Unë nuk konsideroj që... Sepse në kuën kur vetëvendosja doli realisht,
kthehemi pak në kohë në retrospektiv, doli se rezultat i daljes së dy partive edhe dy partive tjera opozitore. Ishte një dalje në blok. Momentalisht një blok opozitor mes lëvizjeve të vendosjes si partia më e madhe opozitore, dy partive tjera më të vogla, AKs dhe Nismës, nuk ekziston, u pa çartën në protestën e fundit. A në kupton kjo që vetëvendosja do të marrë një veprim për të kthyer në kuvend e vetme edhe për të praktikuar format e të bërit opozit siç keni bë më herët? Konsideroj që asgjë suksesshme nuk ka ndodhur realisht në këtë periudhë kohore, por nuk ka ndodhur as më herët. Përpjekja për të prezantu si normalizim të situatës në kuvend mungesën e vetëvendosjes aty, ose mungesën e opozitës, në fakt është e pasinqertë, sepse nuk mund të ketë legitimitet pa opozitë në kuvend. Dhe për më tepër nuk mund të ketë legitimitet një pushtet i cili është konfirmu edhe nga vetë gjykata kushtetuse se ka humbë legitimitetin duke e shkel kushtetuten. Prandaj, ma tepër ka pas improvizime, ka pas shkelje edhe me të mëdha të vazhdueshme, duke uzurpuar dhe duke ndarë pozita përmes ndërmjet militantëve të caktuar, jo profesionistë, të ndërmarjeve dhe agjencioneve të pavarura, duke politizuar edhe më shumë dhe më skajshmërisht të gjitha ato, për të cilat në vazhdimësi në raportin e progresit dhe në të gjitha deklaratat që vinë nga BE-a thuhet që nuk mund të ecet përpara me këtë ngulfatje dhe politizim, sepse kjo është burim i korrupsionit dhe të këqijave që po ndodhin në vend, megjithatë qeveria nuk ka marrë vesh dhe ka vazhduar atë lojën e vetë që përmes improvizimit dhe duke u përpjekur që të shfrytëzoj prezencën e deputetëve të vetë aty, të vazhdoj të veproj dhe të merë veprime jo kushtetuese dhe jo ligjore. Prandaj, asnjë sukses nuk ka ndodhur në këtë periudhë kohore, përkundrazi, ka ndodhur shumë dështime. Se kur do të jetë momenti i kthimit, do të vendosim brenda pak ditësh dhe do ta njoftojmë publikun, mirë po sigurisht që prioriteti joni është që të jemi aty në momentin kur dy marveshjet provohen të rikthehen, të rinjallën, të kontrabandohen përmes kësaj legislature, të cilës konsideroj që i ka skadu afati me 23 dhjetor të vitit e kaluar. Tash po kthejmë edhe njerë të protesta, sepse në Kosovë zakonisht opinioni publik është mësut shë protesta cilat realisht janë organizu gjithmonë nga lëvizja vetëvendosje. Në protestën e fundit nuk e kemi pas lëvizja në vetëvendosje aty. A në kuptan që lëvizja vetëvendosje është tërheq nga të bërit opozit në rrugë? Jo. Do të ketë aksione, do të ketë protesta, do të ketë veprime në parlament për kundrazi shumë më të fuqishme. Të gjitha çështjet që janë lidhë me protestën e fundit ne i kemi sqaruar dhe unë s'kam nevojë të kthehem. Jo, natyrisht nuk, unë vetëm humbje kohën nëse kthehemi. Po më intereson di a ka një datë caktuar apo bëhet ndonjë organizim në kuadrin e strukturave të lëvizjes së vendosjes në Përdeg, në Kosovë, që të ketë një protestë shumë të ngjashme si të AKs dhe të Nismës. Po punohet jashtëzakonisht shumë. Lëvizja vetëvendosje është konstantja e ndryshimit dhe si që thatë në fillim të emisionit ka pas një konsistencë dhe vazhdimësi të qëndrushmërisë në reagimin ose rezistencën opozitore, madje edhe kur shumica nuk ka besu në atë rezistencë, tani të gjitha veprimet po e konfirmojnë pak a shumë. Për korrektësi është hera e parë, do më thënë kërkoj dijes edhe nga ju dhe nga opinioni publik nëse mund nga bëjt që vetëvendosje nuk shihet tjetë pjesë një organizimi, një proteste, ndaj organizimeve të pushteteve të dëshme në Kosovë në këtë 10 vjetëshin e fundit. E kemi pasë gjithmonë, vetëm kësoj radhe nuk ka qenë pjesë marëse. Po, e thash, do të vazhdohet me gjitha format, do të ketë aksione, do të ketë protesta, do të ketë kundërshtime masive, në mënyrë që këto dy marveshje përfundimisht të shfuqizohen dhe Kosova të kaloj në një etapë të ri, për mes zgjedhjeve të reja, të cilat do të legjitimojnë institucione dhe në një farë forme të kalohet në një kapitull të ri, i cili do të mundësoj që Kosova në rend parë të ndalë degradimin dhe shkatrimin, sepse në rrugën e të cilën kjo qeveri dhe ky pushtet në ka sjell, në fakt është një rrokullisje shpejt drejt humnerës, është një shkatrim i jashtëzakonshëm i cili po i ndodh vendit dhe qytetarëve në të gjitha sferat, dhe kjo po përjetohet çdo ditë nga qytetarët,
Dhe është një moment kur do të kalohet në një kapitull të ri, përmes një alternative qeverisë, ku nuk do të ketë ndryshim të figurave në qeveri, por do të jetë një ndryshim substancial i mënyrës se si është qeverisë Kosova deri me sot. Dhe siç edhe dihet botërisht, jemi shumë pranë këtij qëllimi, sepse edhe të gjitha sondazhet e dëshmojnë e tregojnë këtë. Është një dinamik, një levizje, një fuqizim i jashtëzakonshëm i cili po ndodh në vetëvendosje. Jemi çdo ditë në terren, pranë qendrave tona, qytetarët po bëhen bashkë me qëllim që të ndalet e keqja. Dhe unë besoj që ndoshta në këtë periudhën e fundit kanë humbë disa momente jo për fajin e levizjes vetëvendosje, përkundrazi, mirë po nuk do të ketë vonesa të reja sepse nuk na pret koha. Dhe sepse ky pushtet po përpiqet me çdo kusht që të mbetet në pushtet edhe me çmimin dhënjes më të dhëmshmes nga shteti që nënkupton dhënjes së territorit, cenimit të sovranitetit dhe integritetit. Dhe ne do të angazhohemi me krejt forcat tona bashkë me qytetarët e Republikës së Kosovës që të ndalim këtë degradim. Faleminderit që ishit në Politik Tribuna Channel. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Të nderuar shikues, kaq kishim për sonte, është emisioni i fundit për këtë javë, ne do të shihemi prap të martën e javës ardhshme. Na presin zhvillime interesante, natyrisht deputetja nga vetëvendosja zonja Kodaj Bujupi na tha sonte që vetëvendosja do të jetë në kuvend sapo në rend ditë të futet natyrisht demarkacioni, i cili pritet të futet shpejt, sepse siç e thash edhe më herët, është një nga kërkesat ose kushtet që Bashkimi Evropian i ka bë Kosovës në këmbim të ofrimit të datës për të lëvizë lirshëm drejt Bashkimit Evropian. Do të shohim sa do të kemi gaz, da do të kemi mjet të tjera në drejtim qeverisë që të mapunsohet edhe kjo seancë. Në grupi vetëvendosjes tashmë ka të ngritura nga dyja këta akuza, siç e tha zonja Kodaj gjatë emisionit, potencialisht mund të kenë edhe nga tri, vetëm se siç e rikonfirmoi edhe sonte demarkacioni me malin e zi, Toka, siç pretendon opozita, e territorit Kosovës të mos jepet në këtë rast malit zi për asnjë çmim, as për vizat, as për lëvizjen e lirë qytetarëve të këtij vendi. Faleminderit që ishit me ne sonte. Bashkë do shihemi javës tjetër. Mirëmbetje.